Anija me mbeti të dyshuar të rezikshme mbritu në portin e durë disa ditë më parë do të qëndrojnë në ratë në në monitorim në policis dhe risat përsa këtë vendi që ploson kushtet e nevojshme për sigurin fizike dhe mjedisore. Në njoftimi zyrtar të prokurorisë dursit thuhet se vonesat lidhen me kompleksitetin e çështjes si dhe volumi i sendeve, llojit dhe veçanërisht nevojës për të garantuar sigurinë mjedisore dhe fizike të tyre. Prokuroria është drejtuar disa institucioneve për të vendosur dispozicion laborator dhe ekspert për kryerjen e analizave të materialit që ndodhet në, në kontenjer duke ma parasysh interesin e madhë publik në lidhje me procedimin penal dhe ekzekutimin e urdrit të sekuestrës të kontenjerve, Prokuroria bën me dje se institucionet e ngarkuara për ekzekutimin e urdrit të sekuestrës kanë organizuar punën dhe janë në fazë ekzekutimit të ti. Që për e mëngjesit të sëhënës, anja turke që mban betit të dyshuara toksike në 102 kontenjerë vazhdo të qëndroj në ujrat e radës. Edhe autoriteti portual për mes një deklerate njoftoj se pëpunohet për të siguruar një vend depozitim dhe një zidjet qëndrueshme për mbetjet.